Zoti Ministër, ta nisim nga një pyetje që ka që prek më drejt për drejt të themi shqiptarët që ka të bëjë me çmimin e naftës, e cila është ulur disa herë në tregun ndërkombëtar, por në Shqipëri ose reflektohet me vonesë ose reflektohet shumë pak. Nuk e di cili është komenti juaj. Së pari për të qeruar për publikun, nuk kam ministrin kompetente që të monitorojë çmimet e naftës, dhe kjo është një çështje që ka shumë dimensione për përfshirë dhe barrat fiskale dhe elementë tjerë të tregtisë. Ministria e Energjisë përgjigjet për standardet e cilësisë së hidrokarburëve dhe përgjigjet për sqaruar tregtia e hidrokarburëve është një tregti e liberalizuar, do thotë që shteti nuk ka kontroll mbi çmimet e karburanteve. Disa elementë që kanë ndodhur është ja vlen për të thënë është që dollari është, domethënë legu është vlerësuar krahasisht dollarit dhe ky është një element që duhet pas parasysh. Pjesa tjetër ka të bëjë me elementet fiskal që gjithmonë kanë tarifat e karburanteve dhe fatkeqësisht unë duhet të them që autoriteti i konkurrencës ndërmori një hetim, por nuk nxori asgjë në lidhje me monopolet apo oligopolet apo marrëveshjet që të mundshme që mund të kenë kompanitë, dhe kjo është për mendimin tim një mangësi, sepse qëllimi i këtij autoriteti është pikërisht të mbikëqyr situatën monopol, oligopol apo ekzistencën e konkurrencës ndeshme në tregtinë e naftës. Në përgjigjen tuaj më lart të tekstual apo të tekstin tek cilësia e naftës, e cila gjithashtu ka qenë një problem goxha prezent në pikat e tregtimit të karburanteve, është marrë një aksion i gjerë, ku jemi me cilësinë e naftës, sepse paguhet shtrenjt me një cilësi të dobët? Mund t'ju them me garanci të plotë që cilësia që karburantit që tregtohet është shumë herë më e mirë se ç'është tregtuar vite më parë. Nuk duhet të them që është një cilësi absolute që nuk ka shkelje, por nga operacioni i fundit që kanë qenë shumë intensiv, rezulton që vetëm 4-5% e pikave kanë pasur devijime të standardeve për sa i përket cilësisë naftës. Do thotë që pjesa tjetër, sidomos markat kryesore që tregtojnë karburant në Shqipëri, i garantojnë shqiptarët që janë të sigurta. Themi tek një nga sektorët që është shumë i rëndësishëm, në sektori energjetik, ku së fundmi keni nënshkruar disa marrëveshje të rëndësishme me qeverinë gjermane. Konkretisht, ku janë fokusuar? Këto janë marrëveshje që si janë vetëm me qeverinë gjermane, por së fundi është rëndësishme që është e thënë. Kjo është një shenjë që se besimi në sektorin energjetik është kthyer fuqishëm nga të gjithë institucionet financiare apo të gjithë partnerët bashkëpunues me Shqipërinë. Këto marrëveshje konsistojnë në investimet e vazhdueshme në rrjetin energjetik shqiptar për sa i përket linjave të tensionit të lartë. Ju e dini tashmë që kemi një eksperiencë mirë me Gjermaninë për duke ndërtuar linjën për Kosovën. Shumë shpejt do të fillojmë vitin tjetër, besoj do të fillojmë ndërtimin e linjës me Maqedoninë dhe Shqipëria brenda vitit 2020 do të jetë interkonektuar me gjithë vendet e rajonit. Nga ana tjetër, disa marrëveshje tjera kanë të bëjnë me eficiencën energjetike. Është një nga sektorët e ri që ne duam ta promovojmë, është një model i ri ekonomik. Eficienca do të thotë një përdorim sa më efikas në mënyrë të kursyer të energjisë elektrike, dhe këto kthehen në vetvete modele ekonomike dhe investimi. Pikrisht janë fonde të KfW-së gjermane, të cilat do ndihmojnë investitor privat, biznese apo familjar që të marrin kredi lehtësuese për eficiencën energjetike. Nga ana tjetër kemi edhe një pjesë kredisë që vlen për kaskadën e Drinë, duke vazhduar projektet e përforcimit dhe rehabilitimit të gjithë kaskadës së Drinë, që është shtylla, le të themi shtylla kurrizore e sistemit energjetik shqiptar për sa i përket gjenerimit apo prodhimit. Sistemi energjetik shqiptar do të jetë konkurues dhe eficient minimalisht deri në vitin 2020. Ne kemi program rimëkëmbje të sektorit energjetik. Ky program rimëkëmbje është kryesisht program rimëkëmbje financiar, por që patjetër ka dimensionet e investimeve që bëjnë të mundur që ky program të realizohet. Do të thotë, kemi targeta shumë të qartë për uljen e humbjeve, për të realizuar uljen e humbjeve mesatare çdo vit 4%. Nga ana tjetër kemi target shumë të qartë për investimet që do të kryhet, dhe kemi thënë që deri në vitin 2020 do të kryhet mbi 420 milion dollar investime në rrjetin energjetik, pra tensioni i mesëm, tensioni i lartë, shpërndarja. Kemi objektiva për hapin e tregut të energjisë, mënyrë që Shqipëria jo vetëm të integrohet me tregjet rajonale, por të krijojë një sektor likuid me kompanitë private përfshira në tregu energjetik dhe me konsumatorët industrial pak a pak të dalin nga tarifat e rregulluara. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që në Shqipëri, edhe me mbështetjen e qeverisë norvegjeze, po krijojmë për herë të parë tregun e shkëmbimit të energjisë elektrike apo ajo që quhet bursë, në mënyrë që energjia në vazhdim në Shqipëri, pjesa e parregulluar filloi të traktohet lirshëm si çdo mall tjetër,
dhe shtetit kujdeset vetëm për pjesën. Kjo do thot konkretisht, kjo do thot konkretisht që industrit këtë energji do ta blejnë jashtë çmimeve të treguar. Do thot që hidrocentralet shqiptare apo burimet e reja të energjisë, tepricën e energjisë ose energjinë që prodhojnë, një pjesë të tyre që deri tash gjithçka garantohet nga një sistem shtetëror i centralizuar do fillojnë ta tregtojnë. Si po shfrytëzohen burimet energjetike që ka Shqipëria? Shqipëria po i shfrytëzon në mënyrë graduale burimet e saj energjetike. Ju e dini tashmë që 25% e prodhimit shqiptar të energjisë është nga burime private, pra nga hidrocentrale private. Ky proces është duke vazhduar, ka dhe disa operatorë shumë të rëndësishme në treg, të cilët po investojnë në disa kaskada të rëndësishme dhe që besoj deri në vitin 2018-2019 do të fillojnë do të hedhin në prodhimin e tyre në treg, disa edhe më parë, do të thotë që mund do të them që prodhimi i energjisë elektrike, Shqipëria, mendoj unë, me politikat që po ndjekim, me nxitjen e prodhimit të energjisë në sektorin privat, por dhe me diversifikimin, synimi jon edhe me gazin e mundshëm që do të vijë nga projekti i TAP-it, Shqipëria deri në vitin 2020 ketë një bilanç pozitiv energjie, do të thotë që më shumë të eksportojë se sa të importojë. Pra nevojat e Shqipërisë të përmbushen me energji elektrike dhe në një treg të qëndrueshëm, po patjetër, në një treg të qëndrueshëm dhe me çmime kompetitive që do të vlejnë industrisë dhe ekonomisë shqiptare. Në fillim të punës tuaj si ministër, keni anuluar një sër lejesh koncesionare të dhënë nga qeveria Berisha. Çfarë është bërë me këto, domethënë me kompanitë që ishin anuluar? Pra, nëse do të shfrytëzohej po them një burim, pra a i është dhënë një kompanie tjetër, dhe cilat kanë qenë dëmet që janë shkaktuar nga shtetit shqiptar, nga keq menaxhimi i lejeve koncesionare? Jo, ka një kategori, nuk është se ka një dëm leje koncesionare, nuk ka një dëm direkt, por ka një dëm të ato oportuniteteve të humbura. Pra duhet të them që këto hidrocentrale që ose do të vijeshin në funksion, do të kishin sjell disa investime në vend, por njëkohësisht do të kishin sjell shtim të prodhimit të energjisë elektrike. Janë dhënë diku tjetër, pra janë anulluar një kompani dhe ato që keni parasysh, sa herë anulon leje, këto leje do të dalin ose qofse kanë vlerë si projekte, se jo çdo projekt ka vlerë. Ka dhe shumë projekte fiktive, prandaj janë në letër dhe nuk janë zbatuar. Një pjesë nuk ka dhënë atmira hidrologjike, një pjesë tjetër nuk kanë gjetur financim. Ajo çka ne po shikojmë është projekte që kanë vlerë dhe që janë nga pikpamja ekonomike me leverdit të hidhen prapë në garë dhe ne këto do të bëjmë. Pra në Moskavoj ishe 29 apo 36 leje të anë? Janë disa një pjesë edhe janë në procese gjysore, por pa tjetër ato projekte që kanë vlerë dhe ne kemi ndodhur që ka qëlluar që kemi rihedhur në garë leje të cilat janë hequr dhe është bërë garë e re për investitorët të tjerë potencial. Koncesionet të themi edhe nga majoranca po shihen ose janë identifikuar shpesh si një problem. Si keni menaxhuar problematikat e tyre, në që përqindje të themi? Koncesionet janë një marrëdhënie partneritetit publik dhe privat, do të thotë një keqje, një keqje domosdoshme, se formë tjetër shteti për të gjeneruar investime dhe duke mbajtur riskun privatin nuk ka. Pra forma mbetet prap forma koncesionare. Çfarë vuajnë koncesionet në Shqipëri është mungesa e projekteve të sakta, projekteve fizibël, që quen bankable, pra të financushme, dhe shpesher dhe mungesa investime, apo shpesher marja koncesionin nga njëre si nuk ka pas qëllim të investoj, por për ta trektuar këtë të drejtë. Sa më shumë shtohet numri operatorve privat, aq më shumë bikqyrja shtetërore duhet rritet, dhe pikrish edhe ligji i ri energjisë, më forcimin e autoritetit të enjtë të regulator të energjisë për zbatimin e detyrimit të koncesionarve, por edhe forcimi kapaciteteve tona në përmjet ngritje së fundit dhe të regjistrave elektronik për monitorimin e koncesioneve, pra kur çdo e dhënë është aksesueshme në kohë edhe nga publiku. Shumica e koncesioneve keni deklaruar, ju është dhënë njerëzve jo serioz dhe të papërgjegjshëm. Realisht, e them me bindje që në periudhën time si ministri nuk kam marrë një koncesion në njëri papërgjegjshëm. Çdo projekt që ne japim ose do të japim, do të jemi të sigurt që kompania që e merri ka kapacitetet financiare dhe kapacitetet teknike për ta çuar projektin deri në fund dhe këtë kemi siguruar, edhe garat që po bëhen janë me kushte shumë të forta për sa i përket elementeve financiare dhe teknik, pikrisht për të kuptuar shumë qartë se kush janë aktorët serioz që kanë ndërmend. Të shkojmë tek minierat, për shembull, është një sektor mjaft problematik, koncesionet e minierave gjithmonë kanë prodhuar edhe lajme të zeza shumë. Po ashtu ka pasur jo pak raste ku
kemi pasur jo përplasje me armët atyre që kanë minierat e të tjera si këto. Pra, si kur mund të regulohet realisht kjo gjë? Jo, kjo është një proces që unis keq, dhe themi, dhe do kone saj të regulohet, pse u themi unis keq, u fragmentuan minierat, u të sobzuan në shumë duar, dhe kjo ka bërë që të ullet efektiviteti ekonomik i tyre. Me gjitha dhe industria minerare, jo se pamërsisht e shumë kushtet vështira, se duhet keni parasysh që industrit minerare varen totalisht nga tregjet ndërkombëtare. A janë duar të gabuar apo plasë? Sot që flasim, jo, industria minerare mbi gjitha do ketë perspektivë kur të ketë interes ekonomik. Në momenti kur tregjet ndërkombëtare janë vulnerabil, si që janë sot që çmimet e kromit dhe të bakrit janë në fund, industria minerare do të vuajë. Pra kjo është baza e parë, sepse çdo lloj koncesionari nuk het para nëse nuk do të ketë interes për mallin e tij. Mund të jetë serios, por kur s'ka treg të rrofës së seriozitetit. Jo, po flas për njerëzit, doja të dija si besoj e kuptuat për këtë. Jo, do të jap një qasje për gjë. Para kush e godetën në seminar është tregu ndërkombëtar. E dyta, mënyra si janë zhvilluar thashë janë mënyrë të fragmentuar fatkeqësisht. Ne kemi ndërmarrë një fushatë monitorimi shumë intensiv dhe ju e dini që ministria tashmë ka revokuar mbi 200 leje minerare, pikërisht për shkak të mosbatimit të detyrimeve në lejen koncesionare dhe jemi duke ndjekur politikë për të konsoliduar territoret dhe të konsoliduar mundësit për një ekonomi shkallën e minjerë. Dhe çfarë ka bërë qeveria? Ka stimuluar zigjirin e gjithë industrisë minerare, do të thotë nxjerrjen deri në përpunimin dhe shkrirjen dhe trajtimin e tyre në një mall shumë më të rafinuar që ka vlerë lartë, se ju e dini që këto vite janë vitet me nivelin më të lartë të përpunimit të mineralit në vendin. Menaxhimi është më i mirë? Menaxhimi është patjetër shumë më i mirë dhe baza tatimore, nëse do të quaj, pra baza e këtyre subjekteve shumë më e gjerë dhe më e regjistruar, më e formalizuar, një pjesë atyre që nuk paguani, ne i kemi revokuar tashmë të gjitha ato leje, por një gjë duhet të thënë, tregu ndërkombëtar i mineraleve është i pafavorshëm. Kjo është dhe me naftën, kjo është dhe mineralin, dhe kjo nuk varet nga ne. Këto janë tregje që lëvizin me ciklin e ekonomisë botërore. Një koment për akuzat që bëri Erion Braçe lidhur me koncesionet që janë vazhdojnë të jenë monopol dhe qeveria duhet të reagojë ashpër. Nuk kam dëgjuar zotin Braçe, por në Ministrinë e Energjisë nuk ka asnjë koncesion i karakterit monopol. Përkundrazi, ne kemi partnership me investitor privat për zhvilluar naftën, për zhvilluar minierat, për zhvilluar burimet e reja të energjisë. Një nga premtimet e kësaj majorance që po qeveris tani vendin, po në fushatën zgjedhore të vitit 2013, ishte një nga shtyllat kryesore të themi të premtimeve të qeverisë që shqiptarëve do t'ju kthehen pasuritë e tyre natyrore, nëntokësore, pra gjitha pasuritë e vendit dhe do të shfrytëzohen në dobi të shqiptarëve, të shtetit shqiptar. Apo bëhet kjo gjë sot? Patjetër, ky është një proces dhe ne po bëjmë përditë më të mirën që shtetet si shqiptarët marrin më të mirë nga pasuritë shqiptare. Njerëzit jetojnë në Burqis nuk ose janë në një jetesë të mirë, pra kanë burime, rreth është një vend që ka burime të caktuara natyrore, por njerëzit aty jetojnë shumë keq. Si shpjegohet kjo? Jo, dua të themi gjë, nuk e di se çfarë nuk kuptoni shumë keq, por paga mesatare e një minatori shqiptar është jo më pak se sa $500-600 minimalisht. Po më lart, ndërkohë që kjo qeveri zgjidhi edhe problemin e pensionit minatorëve. Pra, do të thotë që të ardhmët e minatorëve shqiptar janë shumë më të larta se sa një punë tjetër. Patjetër që puna e minatorit ka rreziqe, por ky është niveli i pagesës dhe këto janë niveli i kostove. Ndryshe nëse paga do të ishte shumë më të larta, mineralet shqiptare do të ishin ose shfrytëzimi i industrisë minerale do të ishte i pa lëvizshëm në anën ekonomike. Duhet të kuptojmë ne këtë. Përfolur shpesh, është kritikuar edhe qeveria për shfrytëzim të egër nga koncesionet. Si e, domethënë, cilat janë masat që keni marrë për ta monitoruar këtë problem? Tash. Dhe po dëmtohet toka, domethënë, apo dëmtohet toka shqiptare nga shfrytëzimi pa kriter? Ka rrisje reale në këtë? Për minjerat, ne kemi vënë shumë më tepër kontroll situatën, sidomos po marrë në rastin e Bulqizës. Jo vetëm që kemi revokuar leje, por kemi bërë disa masa që kemi hequr shfrytëzimin e sterileve, kemi eliminuar mbi vendosje që kanë qenë dhe burim konflikte shpeshherë edhe të dhunshme dhe ju dini shumë mirë që janë marrë masa konkrete këto me ligj edhe me revokime, mjafto të ktheheni historisë, po bëjmë për herë të parë zbulimin e pjesës tjetër të mbetur me krom të pasur në Shqipëri, që është pusi i thellësisë në Bulqiz, i cili besoj deri vitin tjetër
do të realizohet dhe ku do të kemi mundësi të shfrytëzojmë vetë 2 milionë gjys, 3 milionë të tjera krom të pasur, sepse kromet e pasura po mbarojnë në Shqipëri dhe kanë mbetur dhe këtë duhet ta dini, po mbesin kromet e varfra. Ka nevojë për një qasje më të balancuar me mjedisin dhe të them drejtën, ne prapë me ndryshimet e religjore, edhe me zbatimin që po e bëjmë konkretisht, kemi futur dhe rehabilitimin e pjesës mjedisore, gjë që s'ka qenë më parë. Çfarë do thotë kjo? Që gradualisht kompanitë kanë një fond garancie dhe vit pas viti në bazë të punës që bëjnë, kanë një fond garancie që nëse nuk rehabilitojnë mjedisin, këto para shkojnë në favor qytetit dhe shteti do të bëjë rehabilitimin mjedisor të tyre. Dhe shmangin e të gjithë impakteve negative që mund të ketë në mjedis. Tashi, këto nuk janë absolute, pa tjetë problem. Ka marrë fund pa përgjegjshmëria, se më duket se... Po nuk merë, sa tjetë një shoqëria njërzore, nuk ka mundësi të marrë i fund pa përgjegjshmëria. Po jo në masën. Nuk mund më bësh pyetje absolute dhe të kërkosh përgjegjshmëri absolute. Unë nuk i pranoj gjërat absolute. Do të thotë që kjo është një betejë e përhershme me shtetin, në kuptimin e mirë të fjalës, edhe industrisë, sepse dhe industria duhet inkurajuar për të shfrytëzuar naftë, për të shfrytëzuar minjera, për të ndërtuar procese përpunimi, por në balans me mjedisin. Ka vende të cilat kanë zgjedhur edhe politika më ekstreme pro mjedisit, kanë ndaluar fare industritë, kanë ndaluar çdo lloj emetimi të karbonit. Nuk besoj se Shqipëria duhet të jetë në atë fazë, sepse në fundi Shqipëria kemi nevojë për punë, për investimin në industri, për përpunimin e mineraleve tona, për përpunimin e naftës sonë, unë them bëj një qasje të kujdesme, ndryshe në kërkim të perfeksionit do humbim në minimal. Edhe diçka e fundit, është e sigurt sot marrim sa? Në çkuptim. Është e sigurt për jetën, për banorët që jetojnë? Patjetër që incidenti që ndodhi, që qenë karakterit industrial, dhe që shkaqet u gjetën dhe që kompania e ka përgjegjësinë e saj, nuk besoj se do ndodhi me masat që janë marrë dhe në fundit e rëndësishme është që ne vendosëm standardin që sa herë që do ketë mund të ndodhin gjëra të tilla, sepse industria ndodhin, përgjegjësia do të takojë atij që është përgjegjës për aktivitetin ekonomik dhe dëmshpërblimi do të kryhet në kohë. E keni ndërgjegjen e qetë që po bëni gjën e dur? Unë nuk bëj asnjë punë që nuk e kam ndërgjegjen pastër dhe që nuk e bëj me dëshirë edhe që të mbëj lumtur. Ndryshe nuk do ta bëja këtë punë. Do të gjiknorit falenderoj shumë për intervistën dhe për përgjigjet që na dhatë. Thank you.